Mirëmbrëma të gjithëve, takohemi përsëri së bashku si çdo të hënë mbrëmje në minutat e emisionit ton sportiv Adria Sport. Të nderuar miq, në emisionet tona një hapësirë e veçantë gjithnjë i është lënë edhe njerëzve dhe figurave të shquara të sportit dursak, të cilët ndër vite kanë dhënë një kontribut të çmuar në lartësimin e sportit të këtij qyteti. Pikërisht edhe minutat e këtij emisioni i dedikohen njërit prej këtyre figurave, i cili ka dhënë një kontribut të shquar në voleybollin dursak në vitet 60-70. Me mua në studio është mjeshtri i merituar i sportit Luka Prifti. Mirëmbrëma zoti Prifti dhe të falenderoj që pranuat ftesën dhe mirë se vini në këtë studio. Edhe unë ju falenderoj përzemërsisht juve për ftesën që më bëtë, e ndi veten të vlerësuar në këto momente dhe do bëjt qmos që ti sjell të freskë të kujtimet e mija të asaj kohë, në të cilën bashkë me shokët e mi, qoftë këtë dursit, qoftë në shkallë republike, kontribuam në lartësimin e dignitetit sportiv të shtetit shqiptar. Atëherë, filloj me pyetjen e parë, si kujtoni hapat tuaj të parë në sport? Ishte viti 1956. Në atë kohë unë ishte nxënës ose student, mund të themi, të gjimnazit 6-mbështatorit të Durrësit. Gjimnazi 6-mbështatori ishte gjimnazi vetëm i asaj kohe, me dy klasa paralele. Kemi pasur një mësues jashtëzakonisht të apasionuar mbas sporteve dhe ishte një specialist shumë i mirë, Bashkim Taga, i cili më rekomendoi që të hynje në ekipin e voleybollit. Aty ai shikonte që unë mund të zhvilloj një talentet e mia. Dhe unë, duke pëlqyer këtë propozim, u ingranova në ekipin e trive të qytetit të Durrësit. Trajneri në atë kohë ishte i famshmi, i paharruari Ramazan Jala, ndaj të cilit ruaj kujtime dhe respekt të veçantë. Bëm servite për 2 vjet me atë, u aktivizum në kampionate kombëtare, ku Durrësi doli vendin e dytë, që se më kujtohet, Tirana të parin e të dytit, dhe në vitin 1957, unë kalova me njëherë ke ekipi të rriturve të qytetit të Durrësit, që në atë kohë quhej Lokomotiva. Në gjysmën e dytë të kampionatit, aty viti u aktivizova në gjashtën e parë, ku trajneri asaj kohë ishte voleybollisti i shquar kombëtare dhe qytetit Durrësit, Napoleon Lalla, indieri Napoleon Lalla, në cilit u shenjë një respekt të veçantë si njeri edhe si sportist shumë i mirë. Aty bënin pjesë edhe sportistë të tjerë të shquar si Naun Lazo, Omir Bokopola, Aleksandër Goreja, Krenar Golashi, e plot të tjerë, që momentalisht ma vone edhe mund t'i kujtoj. Erdi vitin 1958, u zhvilluan dhe takimit e parë ndërkombëtare. Takimin e parë ndërkombëtare që më mend që kemi zhvilluar në parkun sportiv të asaj kohë që quhej Nakospira, ishte me ekipin e kantonit Kinës. Ka qenë ndeshja e parë, me ekipin e të rriturve? Të rriturve. Gjithmonë bëhet fjalë për të rriturit të shqiptarëve. Pash një ekip kinez që ishte jashtëzakonisht i shkatët në rjetë edhe shumë i lëvizshëm në vitin e dytë. Mire në habitën me lëvizshmërinë e tyre, shkatësinë e tyre dhe ekzekutimin e disa elementeve të veçantë të voleybollit, si shërbimet, jujtjet, pritjet edhe kështu me radhë. Pastaj erdhi ekipi Dukles së Kolinit, Çek. Në ekipin e Dukles së Kolinit bënin pjesë lojtarë të famshëm botëror si Tesash, Paulus i dyti, që në kampionatin botëror të Rio de Janeiros në Brazil, ky i dyti, Paulus, ishte cilësuar lojtari më i mirë organizator. Edhe zhvillon ndeshje në Durrës, me ata, edhe fotografie e këtë tjerë, ishte ekip jashtëzakonisht i mirë. Pas kësaj zhvillon një ndeshje me ekipin e Lokomotivës së Miskolcit, ishte ekip hungares. Jo në një nivel kush e di se çfarë, po edhe ishte ekipi mirë, me cilën ndeshëshe me respekt me kundërshtarët. Luajtëm gjithashtu edhe me ekipin e traktorit të Bukureshtit. Unë zhvillon disa ndeshje ndërkombëtare. Kështu që koha kalonte, zhvilloheshin edhe kampionate kombëtare dhe erdhi viti 1959. Në 1959 unë zhvillua edhe Spartakiada e parë kombëtare, ku morën pjesë sporte të ndryshme. Në kallë republike, mori pjesë natyrisht edhe ekipi Durrësit, ku mora pjesë edhe unë, bashkë me lojtarët e tjerë të ekipit. Gjatë kësaj kohë, unë përpiqesha shumë që të ngrinje nivelin sportiv. Dhe them që në fillim që nuk mundet të bësh sportist cilësor,
qofse mrena vetë sa dhe ke energji dhe dëshirë dhe pasion që të hezësh lart dhe më lart, jo në kuptimin e keq të egoizmit personal, po në kuptimin që të arrish një emër sportiv dhe të kontribuosh pasaj për ekipin, për qytetin, për vendin dhe sipas rasteve që janë. Dhe unë bëj një përpjekje të mëdha fizike në radhë parë, akrobatike, atletike dhe teknike. Në sportin e volejbollit ka qenë në rastësi që u ingrenuat apo ishte pasioni juaj? Në ato kohëra, të dy sportet, volejbolli dhe basketbolli, zhvilloheshin njëkohësisht. Dhe nuk mund të them që në fillim fare ishte i determinuar ke volejbolli. Edhe basketbollin e kishe për zemër. Mirë po, ai mësuesi i fizikulturës, Bashkim Taga, nguli këmbë që unë ishe më i thekun për volejbollin dhe kështu që unë hyra ke volejbolli. Dhe aq më tepër që në vitin 1957, u hodhën themelet e sporteve cilësore në Republikën e Shqipërisë, sepse u bën ndarja. Nuk mund të luajë volejboll dhe basketboll dhe sporte tjera, por mund të ushtrojë vetëm një sport. O volejboll, o basketboll, o futboll, o sporte të tjera. Dhe sipas meje, dhe këtë mendim e kam shfaqur dhe në biseda me dashamirë në sportin, me specialistë sporti, periudha 1957 dhe më përpara, i takon një periudhë që u morën me sporte të shumë llojshme, njerëz që kontribuan në emancipimin e shoqërisë shqiptare në lëmin e sportit. Kurse pas kësaj date fillon në zhvillimi i sporteve cilësore. Edhe me të vërtet patë një hop zhvillimi, të cilin do ta pasqyroj, do ta them edhe më poshtë. Të nderuar miq, Luka Prifti ka një karrierë të gjatë sportive, ka filluar aktivitetin sportiv në vitin 1956 me lokomotivën e asaj kohe për ta mbyllur këtë karrierë në vitin 1972 po me lokomotivën e asaj kohe. Në sezonin 59-60 deri në sezonin 1962 ka qenë lojtar i skuadrës së Partizanit, një prej skuadrave më të mira të kohës dhe ka fituar 3 tituj kampion në karrierën e tij, 2 tituj me Partizanin dhe 1 titull me lokomotivën e Durrësit. Është prej vitit 1962 është mjeshtër sporti dhe mbas shumë vitesh në vitin 2001 merrte titullin e lartë mjeshtër i merituar i sportit. Pak vite më vonë është dhe nder i qytetit të Durrësit, një titull ky i akorduar nga shoqata Durrësi dhe nga bashkia e Durrësit. Dhe një vit më pas merrte titullin e lartë nder i sportit shqiptar, akorduar nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve të asaj kohe. Ka punuar dhe si inspektor i lojrave me dorë, le ta themi, në vitet 1974 deri në vitin 1979, pranë klubit sportiv Lokomotiva. Dhe prej më shumë se 38 vjetësh ka punuar dhe si arsimtar në shkollat 8-vjeçare të qytetit të Durrësit, ku ka dhënë dhe lëndën e matematikës dhe fizikës. Zoti Prifti, ishit pjesë e lokomotivës ku filluat dhe karrierën tuaj sportive, si ndodhi që kaluat për dy sezone tek Partizani? Në vitin 1959 nga fundi më morën në ushtar. Bile ka qenë e çuditshme dhe marrja ime dhe futja në ushtrinë asaj kohe, se më morën pa lajmëruar fare. Si duket dikush nga Durrësi kishte rekomanduar në Gjirokastër ku do të mçonin, që ishte Marem Kokomani, komandant, dorsak me regjime, komandanti repartit ushtarak, edhe i mblidhte sportista për t'i pasur pastaj në aktivitetet e ushtris në ndeshje ndërmjet repartëve, dhe më morën dhe më quan atje, Gjirokastër. Do më thonë, u gdhiva në Durrës dhe u ngrysa në Gjirokastër. Me gjithë, nuk ishe që apo, ishe, edhe tip im ishe tip i but, ishe tip, jo kuptim në keqin në nështruar, po shto po ishe, ishim fujhira të mëna, do që do t'i në nështruashe. Pra, ishe mësus në Durrës, më morë dhe më shonë ushtarë në Gjirokastër. Në Gjirokastër, në ata hitun mija, me thënë drejtë, si ushtarë, edhe aty fillova bashkë me dy të tjerë, një Shkodran dhe një Tiranës, përgatitit të jashtë zakonshën fizike, duke bo krose me 10 km në ditë. Si ushtarë, jo si sportistë. Po edhe si sportist, se pregatiteshim, si sportist më tepër, se pregatitesh për spartakiadën e reparteve të ushtrisë, që morëm Kokomani, gjenerali e kishte me qef të mandhje ta fitonte. Po si kaluat te Partizani? Ashtu. Masi u pregatitëm atje bëm ato betimin që kishin edhe të tjerët, do zhvillohesh në Tiranë finalet e ndeshjeve të reparteve ushtarake të Republikës.
dhe unë përfaqësoja repartin me Gjirokastër. 9701 në zgabuar me ka pas atë numër. Por le ta themi nuk ishte i atashuar pra këtij Partizanit jo. Skuadër. Jo, pran Gjirokastër. Jo, qyteti Gjirokastër, ja. Po ishte në repartin ushtarak. Në repartin ushtarak. Erdhëm në Tiranë ke shkollën bashkuame. Aty bashkë me shokët e tjerë, Modest. Në sport dolën kampionët për ushtrinë. Dhe ndeshja e fundit ishte ndërmjet ekipit të Gjirokastrës dhe MKAS. MKA ishte mbrojtja kundërore e Tiranës. Po aty bënin pjesë Masaraga, Metaga, ishin lojtarë të ekipit kombëtar. Ishin dhe lojtarë të tjerë që ishin të aktivizuar në ekipe. Petri Dume, ndaj të cilit u shkej kujtimin e tij, një respekt të veçantë, e çoi këtë ndeshje që mos zhvillohej ke shkolle bashkuar sipër, por na çoi ke stadiumi Studenti. Stadiumi Studenti ka qenë ke rrugë Elbasanit. Tash mos gabuam, e kam bërë parking makinash, nuk e di çka e kam bërë atje. Edhe zhvillum ndeshjen. Për çuditë e të gjithëve, habin dhe të General Petriti dhe të tjerë dhe fitum neve 3-1. Ndeshjen. Atëherë u mrekullu Petri Dume dhe të tjerët, edhe që aty urdhëroi, hajde këtu më thonë mua i afrova. Luka Priviti të shkojë në klubin Partizani, edhe unë shkova dhe ungrysa në klubin sportiv Partizan. Selin, neve kemi pasur, ku është sot Pallati Aslan Rusi, që toshin në atëhere Pallati Partizan. Aty kemi pas vendi ku rinim. Edhe unë u atashova pranë grupit Partizani që ishte në atë kohë, me ekipin e volejbollit. Partizani, le ta themi, ishte më lartë se Lokomotiva e asaj kohë. Pa tjetër. Kishë lojtarë cilësor. Partizani ishte më nalt dhe se ekipet e tjera, po cilët ishin shkaqet. Shkaku parë ishte që ata mblidhnin sportistat të mirë nga gjithë Republika. Si që rasti juaj. Rasti ime dhe rastet e tjera. Pa tjetër. I dalloni, evidentoni, kush ishin ata dhe i mërni. Një. E dyta, në klubin Partizani, kishte trajtim goxhat të mirë. Qoftë ushqimor, qoftë sportiv, qoftë morale, plot tjera. Treta, aty kishte rivalitet sportiv. Sepse, nuk mund të hesësh përpara nëse nuk ke rivalitet në ekip, nuk ke rivalitet. Rivaliteti bën që të hesësh përpara. Po them me kënaqësi të madhe dhe kujtoj me tamam me krenari atë që rivaliteti ndërmjet nesh ke klubi Partizani asaj kohë ishte i ndershëm, ishte sportiv, nuk ishte për të vënë sërkamp fa njëri tjetrit. Ne vendimonim njëri tjetrin për të u ngritur nga ana sportive. Dhe qoftë në vitin e parë, qoftë në vitin e dytë që ishim atje, ne dolëm kampion kombëtar si Partizan. Këtu filloi një përgatitje e jashtëzakonshme intensive e imja. Po të regoj një shembull, pa ju mërzit juve dhe ata që do në dëgjojnë. Jo, patjetër, është kënaqësi. Kam pas një shok Adem Sambli. Ky ka qenë atlet në ecje sportive. Në ato kore e quajtën tharë se hiku arratis në Beograd mas një 4-5 vjetësh, në një Ballkani atje jo, po ishte djalë shumë i mirë, nga Kogjasi, Shijaku. Po, Shijaku, po, zonë Shijaku. Edhe mete që më heste muhabeti, edhe ishte djali urt, ngreshin në mëngjes rreth orës 6. Edhe bonim 2 xhiro ke fusha aviacionit e asaj kohe, në shi, në bor, në vap, rreth e qark fushës. Më kujtohet një herë që binte bor në Tiranë, raset e ralla, ne ishim me të mafme, me të pusë dhe laskurish pjesësi. Binte bora dhe avulloheshin në trupin tonë. Në me gjithë të bonin vrapa dhe sërviteshin. Sepse, unë e kishe kuptu që nuk mund të boshe sportis në nivellet të larta, në qose nuk do të sakrifikonje në ko edhe për të pregatitur fizikisht. Të më thënë, një pregatitje shumë e lartë atletike, një pregatitje shumë e lartë akrobatike, dhe këto pasaj të mbështesnin pregatitjen fizike edhe teknike individuale. Me këtë teknikë individuale do të ishin gjendje pasaj që të realizojnë detyra taktike që ishin në ekip. Këto unë i kishtë të qarta me gjithë në moshtë të re, dhe pa në i përvoj, vashtu, i kishtë të qarta dhe e dava mene që do të ushtrojmë gjërësisht në këtë aspekt jetës. Në vitin 62... Le ta themi, ndjeni të vetën të vlerësuar tek Partizani dhe a jeni mendimit se aktivizimi tek kjo skuadër ju ka ndihmuar shumë në karrierën tuaj sportive? Po. Ishe i vlerësuar qoftë nga shokët e ekipit, qoftë nga ekipi që komandon të klubin Partizani. Në ato kohëra ka qenë komandon të klubin Partizani Besim Fagu, në kolonel, futbolist i quar i kombëtares e Shqipëris, e tja, më vlerëson dhe shumë. Në që kuptim drejton të klubin Partizani? Ishe komandant, sepse klubi Partizani ishe repartë ushtarak. Ishe repartë ushtarak. Po, edhe aje komandant e këte, pashme një komisari Minasava, një tjetë edhe i burë, shumë i mirë,
edhe në vlerësonin. Për gjithësi, sportistët ishin shumë të vlerësuar. Mjes për mjes, ke ne vinte ekipi i Ministrisë Mbrojtjes, po generalet i Ministrisë Mbrojtjes, Petri Dume, Arman Perllaku, Sejdin Abdia, Moren Kokomani, dhe Tem Gjinushi, e tjerë gjeran me nga një me nga dy vje, dhe bonin gjimnastik mjesit duke luajtur basketbol me ne, edhe mu kishin qef ata, se ishe i urtë edhe penetrojme të edhe i përgatitur fizikisht, dhe meni gjithmonë dhe luajnë me ekipin ne Petri Dumes, basketbol. Pra kishin një afërsi, një shkriri. Ata kishin atë nostalgjinë e tyre si duket partizani, kujtohet e kone e tjere, e tjere, luftës e tjere, dhe toshin partizani. Edhe vini vazhdimisht, por ama veçanërisht Petri Dume, dy herë në ditë dhe të vitën klubi partizani. Lodhe ping pong, lodhe basketbol, në trajtojtë ne, në pyse për ushqimit, për gjithë kushet e tjere, të cilët i kishin shumë të mire. Gjithashtu edhe Biqir Balluku, ishte general ministër, edhe i vinte, po ja shpesh. Le ta themi në klubet e tjera, siç është rasti edhe i Lokomotivës, mungonin këto kushte. Atjetër ishim jashtëzakonisht më poshtë se sa atje. Kështu që në klubin Partizani unë arrita një formë të mirë sportive, më modeste. Si besoj se ju ndihmoi edhe në aktivizimin e mëvonshëm të. Edhe më vonë. Edhe Lokomotiva. Që në klubin Partizani unë ishte në gjashtën e parë të ekipit. Të më luajshin në gjashtën e parë. Nuk ishe rezerve. Dhe gjatë kësaj kohë që ishe në klubin Partizani, në vitin e dytë, në muajin qershor, u bë grumullimi i ekipit kombëtar të Shqipërisë. Dhe ky ekip do merrte pjesë në finalet e kampionatit botror, Moskë 1962. Dhe u grumulluan muajin qershor, Korrikë dhe Gusht në Tiranë. Bonin pjesë 16 sportistë, të mbledhur nga gjithë Shqipëria. Po bërthamën e ekipit kombëtar e kishte prapë Partizani. Ne ishim 6 veta, të ekipit ishim nga Partizani. Jo Petit Mërzaku, Masaraga, unë, Fatmir... Tullum Pelivani, Alilu Lolli e tjerë. Do më ishe Bartham, ishe ke... Partizani. Fatmir Sharofi. Më falje, Fatmir, që ose më digjon që së vito. Edhe u grumullu më të dhe u sërvitën në Shqipëri. Trajneri ishte Enver Maçi. Enver Maçi kishte studiuar në Bratislavë të Slovakisë sot këtë qyteti, edhe aty ishte specializuar në sportin e volejbollit dhe drejtonte përgatitjet e ekipit tonë. Mos u përgatitëm për 3 muaj, ishte në shkru marveshi që duhet shkonin në Republikën e Kinës. Të shkonin ekipin përfaqësues. Të shkonim në Kinë për një muaj trajning të përbashkët me kinezët, si në atë kohë ne thoshim vëllezrit kinezët etj. Edhe u nisëm dhe shkuam në Kinë. Po më kujtohet një rast që tipizon atë regjim të asaj kohë. U hap llafi që neve të shi ekipit do të nisemi për në Republikën e Kinës. Po duhet përcaktohet ekipi se ishin 16 veta, 12 do të shkonim. Lajmëron që të nesëme në orën 10 do grumullohemi ke Parku Rinia i asaj kohë, ke Hotel Dati për Kashi, ku do vinte një farë Sofokli Afezolli, dursaka i. Inspektor, instruktori, komitetit partijës, të ledzon të ekipin që dhe shkonë. Unë, si dhe të tjerët, ishe në ankth. Unë që ishe pa partijë dhe ishe a i që ishe me të biografi, ishe ankth më të ma. Nëse do t'ishe pjesë apo jo ekipit kombëtar. Ekipit kombëtar. Dërsa të tjerët ishe me partishmëritë lartë, e tja, dhe a i këshin përsaktu vendin e tyre. Më thëret Besim Fagu, që thash pakun për para, që kishe respekt dhe mdote fort. Edhe shkolla. Shikoh, do shkoni ke parkur një që dhe ledzot lista. Mos ki merë akt. Për qarë e për shumë. Për emri në tatë të në lista, për qarë, për emri në tatë të ke lista. Se jeta, ka hy garant për 3 dume për ty dhe që dhe shkosh. Me thënë të drejtën, dhe kujtoj edhe dhe shjetë. Sikur që lirova, sepse këshim po jetë dhe servitje dhe kishe dëshirë, kishe pasion, kishe kuriozitet, më për dalje shtetit që kohë kishe luet. Edhe shkumë atje edhe me të vërtet, emri tret, ju lezuan listë, mas Masara Agës, këtë të mërza, ishte emri im. Dhe u bom gati me ato plaqë që i kishim që kishim edhe fluturuam për në Kinë. Kjo ishte hera parë që dilni? Hera parë edhe funde që dole me ekipin kombëtar. Me Partizanin nuk keni marrë pjesë në aktivitetin ndërkombëtare? Jo, jashtë vendit. Sepse mas asaj kohë, 62 marrë, sigur mbyllën i qik rrugët e daljes jashtë. Dhe nuk ishte ma mardhanje me të tjere. Ja, do të temë një qikë për poshtë. Edhe, unë njësëm dhe ikim aeroplan Rinas, Beograd, Moskë, dhe fletim një natë në hotelin Ostankinot, Moskës, që të nesme do të pritronim për Pekin.
tregoj një gjë që kanë për ne shqiptarët që ishin të varfër. Shkum në hotelet që kishin zënë kinezët për ne, dhe na dhaj prisi kinez nga 5 rubla që ti kishin për darkin dhe hani. 5 rubla atë kohë ishte goxha lek. Me një rubl merrsh një hekur me korrent. Dhe shkum ka restoranti. Kujtohet. Edhe ishte 3 shok. Dhe thëmë, një qëketje, thë shumë, mu nuk më hajë darkë. Si sa kam hajë në avion darkë, dhe jam ngobët, dhe kërë dionë që kur më zuhë dhe avionet, nuk pa hajë darkën. Këshu tha dhe i tjetër, dhe ne i kursujme të 5 rublët, që ti kishim për më vonë. Kjo ishte bugjeti jonë, kjo ishte pare e jonë e gjepit, dhe të kohë. Të nesën, pëse në darkë i bile, unë jesën fluturum për në Pekin, në Pekin a pritën shumë mirë. Kinezët, këshin dalë bile, thojnë ato, kur që njështë, janë tate bërose këtë tjerë, në sistemu një hotel të mirë aty në Pekin, restaurant i mirë, edhe këshu më në pash në Kin, në ato, që dollën me kade këtë dhe ishin shumë të varë. Bile... Pra dhe vetë qytetarët... Kinezit që shumë të varë, me lakra, me zihane edhe në bush një barko. Edhe në shëqerote një Kinez liu, më duke dhe kësheme, në një gjithë gjithë li që ushin e ta, që ishe qenë major në luftë në Kores. Dhe në shëqerote me një blok, me triska, me vete, që po të blinë me janeve, do pritëshin talonin që ta blinim atë. Në palpudhë që blinë neve në Kino, në gjatë jetër. Nuk ishë mirë nga në ekonomike. Por ama një gjatë tjetër, për mirë që më poni për Shqipi. Kinezët, me gjithë ishin këshu të varfër në këtë drejtim, atë që ndërtonin për smani. Ne shkumë dhe vizitumë kompleksin sportiv të Pekinit. Kishë ndërtu një stadium 100.000 vendqe. Me këtë varfrije kishë ndërtu. Kishë ndërtu pishina të mrekullushme olimpike. Kishë ndërtu palestra për sporte nga më të ndryshmet. Kishë një palestra që zhvilloshin gjimnastika. Kretë faqe murit ishte me pasqyrë. Akrobatët, gjimnastët që ikoni vete në dyre. Më thënë... Më bëni përshtypje kjo dhe po kaloj në kohë të shi, do më falisht. U ndërtu në Durrës Palati Sportit, në vitet 70, ishte Erita Marka. E në më thotë moj që ishte tajnerën sportit. O, luke, urnoj, do të ndërtojmë të Palatin e Sportit këtu. Aty ku kanë qenë për para, varezat e mëslimandet. Aty ku është dhe sot Palati Sportit? Kështë dhe sot e kësaj dite. Dhe do të ndërtojmë, shumë mirë të shumë. Po sa vend që dhe boni? Po tha 2200 vendet. Shumë gabimi, thash. Përgjësit e sportit durësit më kapshin nga mramba dhe që po e thu, se ishte në arbiroj, që po e thu këshumë. Tha shumë të vërtetën dhe që mendoj. Pse duhet të ndërtoni 2200 vend? Ndërtoni 20.000 vend. Unë kështu i kam pa në Kinë. Kështu kam pa edhe në Mosë, kështu kam pa di më tanë. Pra ndërtoni një të tilë që të mbetet, se nuk do ndërtosh një palat që do tjetë për sot dhe për nesër. Këj palat do tjetë për shumë vite, nuk mund të aprish në ndërtosh tjetë. Mirë po me që pa shofun, po dali që nga tema. Këj mentalitet po vazhdojnë sot edhe kësaj dite, me qytetin e Durësit, masë në shkallë republike, gjë që s'më vjen mirë, si njëri që kam kontribuar thellësisht e gjerësisht në këtë aspekt. Pra, këthejmë Neshin e pare kemë bëhë me ekipin e ushtris në Pekin. Ishë stadium shumë i marë. Kinezët ishin shumë të pregatitur fizikisht. Po një kosisht e ta kishin perfekcionu disa elemente, edhe kjo dhe i dushim për kampionatin botro, pregatitin dhe ta dhe ne, të cilë ne nuk i njifnim. Për shembo, ata ekzekuton një loj shërbimi që ishë valavitës. E gjuni shërbimin edhe i sa vinde e këdore lojtari pritës, putë të shtopi, lëvise në ajer. Që të ne këllë shërbimi nuk njëhe jetë? Nuk njëhe fare në atë ko. Edhe këj top lëvise 20, 30, 20 cm, në ngrish lartë, o i këte majtës, o djathës, në habiti, nuk di që të boni me këte. Aqë më tepër që neve nuk e njëhnim në atë ko pritin e topit nga poshtë, po kapni me gishta, dhe vazhdimisht faul. Një lojtari tonë, që s'pethe me emen, 7 faule me ratë boni. Tha, neshjet e para, me ekipi kines, përbal një ekipi, lojtarës të tilë, cilësorë të kësë në tyre, në avunë pozitat të vështirë. Zhvillum neshjet në Pekin, zhvillum neshjet në Shanghai, në Kanton, në Tianjin, nga disa neshjet radhëzi. Po të regoj një njare në Shanghai. Neshjet në zhvillum ke ishë stadiumi qenëve, të thoshin edhe. Se më përpara, se themelosh Kina, si Republikë, ishte një stadium që ishte përdorë për garët e qenëve.
e kishin adaptuar dhe kishin kthyer në stadion për volejbol. Zhvillojmë neshë. Në rezultat ishim 2-1 me sete në favorin tonë. Rezultati 13-11 po në favorin tonë seti 4. Arbitri dytë ishte Dylever Cara, Dursaku, jon, ka vdekë dhe Rahmet Pasa, ti ku është? Edhe e pruni rase që në pozicionin 4, që lova unë, gjujt një top, bjen topi, kinezit, në tokë, pikë për ne, shkum 14. Më thot Petit Mërzaku, lejtar shumë i mire, dhe vazhdo është lu, si e kërë. Ma ngrem prap topin mu, gjujt topin, bjen ke bloku kinez, ashi qarit, ngrije topi lartë, dhe del jashtë. Dylever Cara ngrejt e i thot arbitrit parë, që preku thot edhe marojnë neshje, e fitum ne. Atë bidit edhe jo, s'ka prek gjatët. Edhe shtopi jashtë, edhe jadha kinezit. Petrit Mërzaku, majori u shtrisë ke ne, njeri besumë një atyn, i shkon ke kullë arbitrit dhe i tunë kullën, dhe të tunë që do të tullë nga nërë të poqë, pëse s'na jetë topi ne, pëse ne bënë me hile, nuk është kjo vlazni. E me gjithë të bomë nervozë, bo, e fitun kinesët dhe atë neshje. Keni zhvilluar shumë ndeshje edhe me ekipin përfaqësues dhe me Partizanin. Në ç'nivel ishte volejbolli jon në raport me të paktën me rajonin e Ballkanit? Po. Sporti volejbollit jon i asaj kohe, po të krahasohesh me shtetet lindore, siç themi neve, ishin më mirë ata se sa ne. Sepse vendet lindore e kishin shumë të zhvilluar sportin e volejbollit. Ndërsa perëndimi shumë pak e njihte volejbollin dhe sa ishin hedhur hapat e para në këtë drejtë. Por Ballkani. Në Ballkan ishin bullgarët ishin shumë mirë, rumunët shumë mirë, jugosllavët mirë, çekët ishin jo vetëm me ekip potencial, por edhe të squt në manevrime. Pra, marrum atë turneun e Kinës, edhe tetorit do ishim në Rusi, në Moskë. Edhe unë nisëm me shku me aeroplan dhe arritën Moskë. Netëm një javë në qytetin e Moskës. Dhe grupi jonë në saktun në Kiev, Ukrajinë. Në Moskë shkum vizitum Kremlini. Nga që në ekipin tonë bënin pjesë shumë lojtarë të moshës shumë të madhe se unë, për atë kohë, dhe kishin studiuar disa dhe në ishë bashkimi sovjetik, dini mirë rusisht. Edhe në lanë vetje shkum në Kremlinë. Unë dhe të tjerët vizituam atë Kremlin të famshëm që thua sot. Jo kambanët e Kremlinit, dhe kishe dhe Kremlinit, me të vërtend ishe veni madhë, vend madhë shta. Sheshin e kuqë, unë kam parë dhe Leninin të Balsamosu, të mazëllumi Leninit. Ishte, kam parë metron e Mosu, që ishte metro, fantastike. Dhe ne unë jesëm dhe shkum në Kiev. Atë është zhvillum neshet në grupë. Disa episode kështu që kalën mbresat të thella më. Po zhvillosh një neshje me Finlandën, dhe s'ka bohëm. Neshje të cilën e fituam ne, 3-0. Neshje zhvillosh një stadion mothë. Momenti që përfodojnë neshja, u fikën dritat në salë, u drejtu një projektor ke flamuri i shtetit që kishte fitu, dhe këndosh hymni e ati shtetit. Në këtë ko, u ngrejt flamuri shqiptar, ndryqohesh nga projektori dhe këndosh hymni janë. Po ishte ersire plotë. Kur përfundoj ajo pjesë e hymnit edhe undezën dritat, ne përshikonim njëri tjetëri të lute më beso të gjithë për qani. Instiktivisht vetë vetil, me atë shtetë jashtu si nga trajtote, neve për krenarinë kontare, për atë që ja dhe ne erdhëm këtu dhe ngrejtën flamonin tonë, me yllë pa yllë ne ngrejtën flamonin tonë, neve qani si fmi që të gjithë. Nga emocionet e mëdhanë që kishin. Dhe mëhënë, edhe në atë varfërit, të te skashme, të mënë kështu ishte, në prapë se prapë e kishim atë patriotizmin. Tjetër, shkum neve në restorant në Kiev, që të hanim darkën e parë atje. Shikojmë në tavolinë, nuk ishte vendosë flamurit qiptarë. Se të gjithë shtetet që ishën e të jodhe, nuk ishin pak, për ishin gogja shtete, edhe vajza dhe djemë, ishin një kosi që është vidhloqë e kabinati, nuk ishte flamurit qiptarë. Atëhere protestoj për jesi ekipit dhe kërkoj që të vendosësht flamurin shqiptarë. Edhe nuk kemi hangër darkë, deres ata për njëre zëvëndësun të nesën flamurin shqiptarë. Pra edhe kjo një shenjë që shqiptari, si doj që tjetë, kur delja shtetit, varfëri pa varfëri, komunizm pa komunizm, aji kërkon me gjdo kushit të ngrejnë krenarine
e venit vetë. Më kujtohet, më falë, edhe po, një tjetër të më. Një lojtari joni, Fatmir Meka, ka shumë kohë që ka vdekur. Lojtar shumë i mirë, tjena, dhe basketbolist dhe volleyballist. Lojtar e ekipit kombëtar. Kombëtar, gjithmonë për aty bëhet fjalë. Po. Shikoj çfarë patriotën aty. Shqipëria ishte varfër në atë kohë. Aq më tepër që ishin ndërprerë dhe marrëdhënien me lindjen, shonim shumë keq ne me rusin këtë. Shkoj dhe bleu në dyqan një shishe qumshi, një shishe kosi, që u përdorën kohë gjatë në Shqipëri për të shpëndar qumshin edhe kosin, dhe i pruri që ti silte që të bënin ato presformat e gjithëshme për t'i prodhuar dhe për t'i pasur shteti shqiptar. Gjithashtu bleu një nga ato reflektorët ishin të asaj kohe, trumbullakët me një rezistencën mes. E bleu po atje, i paketum i prun këtu, i të jetë e shtetit. Qiko qa kontributi, mundoshin që të boshin këta lojtarë dhe këta njerës. Unë ishe i shumë i rije, shumë ashtu. E kështu ishin ato. Në ato kohë ishin dhe që i këtë vështire atë rezishme, të pse? Që të zhvillosh një neshe sportive do të mblidhësh organizatë e partisme. Ishim ki në neve të herë, po këthejmi që i këmrapsh. Do mbledhim organizatën e partis dhe do vendosim për formacione kështë dhe lujë. Që pun ka organizatë e partisës? Qa ka e që do vendosit do lujë Luka Prifti, do lujë Fatmir Sharofi, do lujë Lillolli e tjetëri? Aty ka një trajner i cili e din pregatitjen e lojtarit, e din pregatitjen e ekipit, din piksinimet, sakton të tyre dhe më ta. Do më gjarat dhe përora, gjarat që... Sa shto? Që si shërbeni sportit. Po që qa da shërbeni? E me gjitha të ne në kampenatit bëtror, që unë mbajnë dërë, aktivitete më të rëndësishme të pjesëmarrjes të ekipit kombëtar të Shqipërisë, nga 32 ekipe që ishin, ne vezëm vendin e 14. Pra, atje që 14 në botë nuk është pak. Patjetër. Apo, edhe janë 32 ekipe që marrin sukses. Më pyetët pa më përpara për si ishte volejbolli jon me shtetet e tjera, me rajonin me kështu. Po, po të them një jo për të qeshur, po edhe është për të qeshur në fund fare. Zura shoknja një dy italian. Të ekipit përfaqësues italis. Edhe më pyeti njëri nga ata një mazdite kur kishim shku me pa baletin klasik të Leningradit. Ishte si aktivitet i organizatorëve të saj. Që ishte baleti më i miri i botës. Në atë kohë dhe sot më hamene, shumë e shumë, shumë e pa. Edhe më pyeti, më thotë, mërlukë, thotë, urnoj, thëmë, qa veture ke në Shqipëri? Po, thash, kam veturë. Pa qa marke ke? Dhe thëmë, marka qere. Qa që ka marrë këta, nuk e kam digju në i herëm të marrë këtë kjerë. Po, thë shumë, se vilin që kam unë e kam kodrë sipër. Edhe me vërte, në atë kohë kishe shpinë, qa vilin kishe shpinë si gjithë tjerët, me i vend të pjerët ke kodrët e ke lagje shtatë, edhe nuk një të shdo të vetuar e që fardoshme, po e kam kjerë atë është fortë. Në ndërë sa të varë, sa shtu, se erë në qeshën e thash, kur të kemi bicikletë, i bicikletë, e po ta kemë time, thash, tem që kam i gjatë malë. A ndihej i privilegjuar një sportist aq më tepër i ekipit kombëtar siç ishit ju në raport me bashkëpunëtarët e tij? Flasim gjithmonë për kohën. A ndihej i privilegjuar në ambientet sportdashëse? Domthonë masën e gjerë publikut. Dhe jo vetëm, jo vetëm në ambientet. Fjala vjen në ambientet e punës. Po. Ku punonte? A kishte një farë privilegji sportisti? Po. E njësë të them që në ambjente sportdashe ishim të përkëdhelur, ishim njërës që edhe të shkollin të pinim i kafe, dërë në qerasin tjere. Njërësit ju donë. Njërësit që në donë, dhe për të cilit ne lunim. Pa tjetër. Pa të lunë. Edhe kur ka artë punë, unë kam majtë një fjalim dikur, kur më dojnë këtë tjetë në këshu, përmende shumë sportdashës, se nuk mund të kuptoj sportin, të shumë pa sportdashësit, pa ta që të bërvarasin, pa ta që të gjimojnë mënapa, pa ta që të lefdurin, pa dhe ata që të shajnë kër nuk lunë mirë. Dhe më kërë sportin, kërë shajnë. Tëshin, përsa i përket vendit punës, unë ju thash juve që kam qenë mësus, matematikë, fizike, në gjithë kostime, dhe kam punu gogja, dhe 38 vjetë, nuk kam qenë i privilegjo. Jo vetëm që kam qenë mësus, si gjithë të tjerët, por ne kemi pasë edhe klasa kujdesarie, që ishte një ngarkesë suplementare, edhe atë kishë, edhe bilem i një klasën më të vështirë, se hasë e bonë profesor Luka, se e dungë zansit nga sportistë e këshumë e radhe, dhe nuk ishim asin loj privilegji. Përveç se kishim e të që në i tajti më shkimor modest, si që mund të jetë një mens për të varfërit, për të i skanë, ashtu në ebni nga i drega, në i darke, këshu. Pa më vërësit që a nivelli e sportivi ishë. Vetëm se kur gërmëlloshim në ekipin kombëtar, volejbollit, kishe një tjetër kishe tajti më tjetër, edhe me ushqimore kërësisht, se vesh malve ishe shumë e tapë.
Pra ky ishte aktiviteti deri viteve 62, edhe kur marrë kampionati botëror, që u ktheva bashkë me të tjerë në Shqipëri, pa a kishe nga se jonë vetën ti, marrë të aratisë mund t'hiki me ku shkonë Shqipëri, nuk ishe të tjela. Nuk ishe të tjela. Bile, në atë kohë, kur neve ishin në Kiev, unë flishin një dhomë me Franc Jakovën. Franc Jakovën ka qenë voleybolist, modest, ka qenë antar gjykatës kushtetuese të Shqipërisë, deri vonë, deri sa doli në pension. Edhe ndodhi kriza e Karaibeve, e raketave të Kubës. Ne ishim një ditë e zymt, aty kur foli edhe ai speaker i famshëm i luftës zyrt botërore i rusëve, e ndigjonim, e na hyn çik frikore, çopa povaki, çopa ashtu. Domon kemi qenë atje. Por, neve gjithmonë kemi qenë dashamirës në jetë u tonë, dhe të afrë me tonë, dhe tje, me atë varfërin tonë, me atë skamjen tonë, me atë qorbën që haqin të athemi këshu, me atë groshët tonë, sepse kështu është i gatuar shqiptari normalt, është tjetër gja e tjetër. Pasaj, mas kësaj, të u këthim, ne unë ishe prapu shtarë, dhe se ko, atë në klubin Partizani, më që mobilizun. Por ama, Petri Dume kështë urdhuru që unë duhet të rishim me Partizani. Edhe kishte porositur këtë Besim Faue që Luka do të ri kapter ke Partizani. Do të japim shtëpi edhe të ri këtu. Dhe ashtu ndodhi. Ja, nuk pranova. O nuk pranova që të ri ke Partizani. Edhe i thashë, faleminderit shumë për konsideratën, për vlerësimin që më bënin mua, po unë do shkoj ke pleqt në Durrës, do shkoj ke familje ime. Ata më lindën, më rritën, se po të ri këtu do marr drejtim tjetër. Dhe ju mirë kuptuan besim. Mirë kuptuan. Në këtë kohë më dhanë edhe titullin Mjeshtër Sportit, kjo batuke e Gazeta Sportit e tjerë, dhe po në atë kohë më kujtohet një tjetër gjë. Mas 4 ditësh organizohet një ndeshje miqësore, Lokomotiva Partizani, edhe luajtëm ke shkolla Skënderbeg në Tiranë. Fitum ne 3-1, po fitoi Durrësi në kundra Partizanit, një kohë që ne, kër ishe dhunë ke Partizani, i rrifshim Durrësin 3-0. Aty ishi Petri Dume, më rëmën përdagu gjithë gjeneralë, dhe më shkëllqeshin ke stolja në më thanë, palaskat e ty në më nga 2, më nga 1 jutë, edhe në qeftas Petri Dume urdhonë, thëmë, lukën mërën dhe që anë ushtarë prapë. Vjen një Alush Abdi Hoxha, e në më thotë, lukë prifti, o ajde vetë, o me ushtarë do të marë klub Partizani. Nuk e i lirumë, se të kemi qunë marinë, kemi transferu nga 2 vjetë, 4 vjetë. Dytëro me nejtë, ke klubi. Kër ishe qenë për 2 vjetë. Edhe gjithë natës më zujume, si dhe t'ja bëj halët. Në mjesë në reme dhe shkëve ke Ministri e Mbrojtjes, edhe dhe prita Petri Dume. Më pa, edhe më hudit dorën qafë. Dhe që ke lukën? Shoko generali, thash. Ju më lirut, po prap kërkoni që të mobilizohem. Unë ju thash që do të shkëve në Durrës. Do të shkëve ke prindrit e mi, ke plejqësot. Po do të shkëve ke ata shokë, me të cilët e filova këtë karierë sportive dhe me zime presin dhe mundi, bashkë me ta prapë do kontribojnë. Dhe ju jap fjalën që çdo aktivitet sportiv që do keni ju, që do mandnini nevojë dhe mua, edhe unë do të jem i vlefshëm dhe do kontriboj, unë do vi me gjithë zemrën luaj me ju. Edhe kështu ndodhi edhe në Tashmë. Kur kthyet tek Teuta mbas aktivizimit për disa sezone tek Partizani, si e gjetët Teutën ose Lokomotivën e atëhershme le të themi? Unë gjeta lojtar që kishin etje që të arrinin një pozicion të mirë në kampionat kombëtar. Ishin dëshirë, sepse ekzistonte ajo ambicie që pse të më rrafi këtë ekip, ta rrafun atë ekip, ta mposhtun nga anët sportive atë ekip. Domethënë gjeta një ambient të favorshëm për një stërvitje dhe për një luftë sportive. Plus ardhja dhe ime dhe një lojtari tjetër me të kthupi, po kryesisht e ime, se unë ishi që aktivizoheshe vazhdimisht ke Partizan, prishi bilancën si duket asaj kohe. Bori që ekipi me Napoleon Lallën, Naon Lazën, e shokët e tjerë, ti thash, të mobilizohen, të zhvillojnë stërvitje më të mira atje. Edhe unë plotësova shumë boshllëqi që ishte. Më besuan edhe detyrën e kapitenit të skuadrës, në atë kohë, shuterit kryesor. Luftuan fort dhe ne dolëm kampion kombëtar. Dhe më cilit ishte nga shkaqja që dolëm neve, mund më pyesni juve. Unë them që shkaku i parë ishte ambientin në cilin gjeta unë. Ishin lojtarë të predispozum, ishin lojtarë të pregatitur, po si them një motor i gatshëm për tunes, po do të benzinë që tunesi. Edhe këtë maso ja dha shumë këtë benzinë aty. Po dhe forma e mirë e ime që kishte marrë këtë shi sportive. Po vjen nga një skuadër me emër si Partizani, dhe sigurisht kjo ju ndihmoi edhe për të arritur edhe skuadrën e Lokomotivës. Zoti Prifti, do të thoja që pjesëmarrja juaj në ekipin kombëtar për vite e vite ka qenë dhe piku i karrierës sportive të një sportisti, besoj. Por
cilat kanë qenë ato vështërsit, le të themi, apo momenti juaj më i keq që kujtoni në karrierën tuaj të gjatë? Dëshe, vështirë e kam të ditë i përgjigjem me saktësi kësaj pyetje, se njeriu edhe unë në ato kohë që kisha dhe detyrën edhe të trajnerit të ekipit Durrësi, masi u ktheva, se në qofë se do më lejoni të parashtroj edhe një periud të shkurtër kohore, këtë i përgjigje më mirë kësaj pyetje që më drejtuat. Po, pa tjetër, zotë. Nga viti 64, unë prapë u riktheva ke Partizani. Po, në kësa radhe nuk ishe moshtar, po ishe student, që të marrohesh universitetit. Sepse në viti 58, i marrohej gjimnazin, nuk më nxorën të drejtë studimit. Me gjithë se kishe mesataren 4.9 asaj kohë, ishe nxënës i shkëlqyer në matematikë, në fizikë, në kimi, letërsi e këtë tjera, në të pak të nxënës, nuk më nxorën, e dinë ata, edhe nuk kam që e them, sot. Edhe shkova për të vazhdu studimet, po nga që kishe dhe në fjallën, General Petritit, edhe do të i qëndronjë asaj, se dhe ata usohën shumë mirë me mu, unë prapu i granove ke klubi Partizani. Ke klubi Partizani edhe në vitin 1963, dhe më një vit më përpare, unë prapë u aktivizova, sepse u zhvillua në Shqipëri Spartakiata e ushtrive mike, që kjo është, jo Rumun, jo Kines, Korean, e Mongolia, këtë në që ishit, dhe unë shkova dhe u veshe ushtarak e Partizani dhe zhvillua neshin me to. U zhvillua nga dhe nja 15 neshin ndërkomtare me këtë në vitin 1963. Pas kësa i 64, prapë shkova si studentëshi. Fati mirë ishe që në këtë vit që shkova unë aty, trajneri ekipit Partizanit u saktua një kines. A ishe jashtë zakonisht i pregatitur. Ishte një kuadër i pregatitur në anë teorike, në anë praktike, në anë organizative, me i fjalë kam përshtypit të jashtë zakonshëm. Dhe mundi që të nëndzirë lojtarët ati nivelli, në ngrej shumë nashtë, cilitarë. Sepse, pikë parë me ime, po dalë një deduksion dhe them që sportisti cilësorë, arin një nivel të saktuar sportiv, por nuk mund shkoj më lartë se sa aqë në qofë se nuk ka trajnerin e mirë që të qoj. Dhe më duhet pa tjetër që të ngrejt një hopa nërë, duhet trajnerin. Pra për ja them shemëll, jash modestisë, dhe ata që do në ndigjojnë, mos marrin si u mungon modestia. Në kampionatin pëtror, për parë neshët Poloni Shqipëri, trajneri Polak, me trajnerin Shqiptar, kështë qenë shok shkolle në Bratislavë. Dhe bisedojnë me njëri tjetën dhe thonë që ti Enver Maçi ishte trajneri jonë, në nëzirë një lojtar që ke ti më të mirë në këtë shtanë ata, edhe unë Polako do nëzirë një lojtar. Nga Shqipria më nëzorën mu. Dhe unë u krasohë me lojtarin Polak. Më falë. Trajneri Polak, masi bënë krasimin elementat të ndryshëm, kapjen nga poshe, shëbime e këtë tjere, erë dhe i thotë Enver Maçit, komplimenta për lojtarin që ke. Do më vlerësoj aftësit e mija. Mas kësaj kohë, unë arritet të ngrejt cilësin së për një farshkallë, po lojtari Polako bo shumë mirë i botë rangë dhe evropiane dhe që mërë. Pse kushtet edhe trajneri që ka për më përflokësh kur të mune dhe ngrejnë edhe qonë në të nivele që duhet. Kështu dhe në këta rast, në edhe një trajner shumë i mirë atinë, edhe në pregatiti shumë mirë. Dhe kunmi për mirë ishte neshe që bo në një kup në Tiranë, kupa e paqës, a e miqësisë. Për i qytë paqës. Dhe ishte ekipi Tiranës, Dinamos, Partizani dhe kampioni e Kinës. A keni pasur në i moment negativ në karirën tuaj, le të themi që nuk doni të kujtoni, por që çdo sportist në karirën e ti ka momentet mira, ka dhe momentet këqija. Cilin kujtoni si momentin më të keqë tuaj? Po. Rreth vitit 67, 68, nuk kujtojt mirë. Ishe dhe trajneri Durrësit, dhe kapiteni i skuadrës Durrësit, dhe lojtarë, kryesorë. Zhvilloheshin neshe Tirana me Durrësin në palatin e sportit. Ta saj kohë Partizani, sot Hasan Rusi. Setin e pare e fitum ne, si lokomotive, dhe zhvillohesh setin dytë. Arbitri më duke se ka qenje Albert Sajelari. Pa tjetër që i bëshin osa na ekipeve të Tiranës, i mbronin në ta. I bide birbili shumë forcë. Unë, pane gjëtë keqe, me dashamirësi, me qëtësi, i drejton dhe i themë, rrë, pajë zotë, mësi bje ka që i fort birbili, si e këtë kuna kene të ndigjojnë e këtë. Edhe ta shi që i themë,
pa dash me ndryshu asë gjë, themim, çaj dash, po si bje bëllë forë, se na shordhova me fjallë tjerë. A shu si që ishëm, thë, dilë parjashtë. Po si mërë të dalë parjashtë, pëse do dalë parjashtë, dhe shë? Jo, dilë parjashtë. Po më saroj qiti parjashtë, trajnerin, kapiteni skuadrës lojtarin, u mneshja i go dhe rejë. Dhe unë këta e kujtoj si një ngjarje të shëmtur në aktivitetin sportiv. Pa një përgjegjësi unë për atë, masë zuat i kisha thënë atë, mos i bje bëllë fort. Po ja e tha çfarë bë. Dhe më shiko qa tendenca e kam pasur edhe arbitrat në këtë drejtim. Kjo nuk merr në mirë. Pastaj edhe në sport unë psova një fatkeqësi në vitin 1968. Nxora ka vilin kur të thyve kamën. Edhe. Ai ishte një po prapë gjenerova kamën edhe mujtë pasaj që të ashtu. Sot i Prifti, si e shikoni sot volejbolin shqiptar në përgjithësi dhe atë dursak në veçanti? A, do më lejo është ta marroja të punë e kupës së miqësisë, e kam si pishmanë edhe. Pa tjetër, vetëm të lutëm shkurtimisht për shkak të minutazhit. Po, pa tjetër. Neshja më e madhe e zhvilluar e volejbolit shqiptar me ekipet huja, pavarësisht se unë debutonja aty dhe lunja në atë ekip, është kjo neshje, ndërmjet Partizanit dhe ekipit kampion të Kinës. Arbitri ishte Feti Borova. 3 orë e 36 minuta u zhvillua ndeshja. Ata e fitum neve 3-2. Edhe e pruni fati, afsia ime nuk di çfarë, që 2 pikët e fundit i kam shënuar. Pallati Partizani ishte mushur tej mase, o shtinte vazhdimisht për këtë rezultat të mrekullueshëm që arritëm ne. Unë kishe vënë bas me general Raman Perllakun, edhe Tem Gjinushin, që gjatë zhvillimit të neshës së volejbollit, neve lodhemi, sërmundohemi, ata thoshin ja. I kishe vënë me basi do humi 5 kile në ndeshje. Edhe me të vërtet në bas neshë u peshova nga 79, 74 kg. Edhe ata hua habitën. Me këtë të regohë që edhe sporti i volejbollit që në parenz, i kujti duket i kollajshë, ndi kështu, është jashtë zakonisht i vështirë për të zhvilluar. Që shi më pyte për sa i përket volejbollit. Shiko, volejbolli sot që më ndryshon shumë nga volejbolli për pashë. Në që kuptim? Edhe nga ana e regulorëve teknike, për shumë latere, zhvilloshin sete me 15 pikë, me marje, me të tjera. Në ato ko, faullat ishin njerë zakonisht të delikate, kapje topin, nuk realizosh nga poshë si tashi e këtë tjera. Tashi është lehtësuar puna e lojtarve të volejbollit. Një. E dyta, përsa e përket përbërjes ekipeve. Në të kohë ne ishim, ekipet ishim me lojtarë të qytetit. Edhe si të e mund ishte si një farë ekipi kombëtar i qytetit Durrësit. Edhe mbroni me fanatizm gjyret ekipit Durrësit. Kurse të ashi, sporti është këthy ma te për një aktivitet komercial. Sepse me ekipin e Durrësit vjene edhe Macedonës, vjene edhe tjetër. Do më dhe është e një karakteri tjetër kja. Ndërsa, përsa e përket kushteve, gjykoj që kushtet sot janë më të mira. Në atëherë kur të kishin dy topa të mirë, të rrumbullakët, të saktë, do të ishte e madhe. E dyta, më me vitet e parë ne kemi lidhë zbathmëri, ke parku sportiv. Merrshin puske Gjergj Vulkaj, Rahmet Pasa dhe Gat Dek, kishte përgjesi këtyre terrene. Merrte pusën i zhgomës, i çani mrapa ke themër që ti zmadhonin se kishim kamën e madhe, kalamajt vjeshim e zbathi, shkoshim surile. Atëherë, edhe domethënë ishin kushte të vështira, qoftë bazës materiale, qoftë terrenit ku lunim. Ne lunim një terren rrëshqitës, një terren që ishte vizuar me gëlqere. Nuk ishte kështu. Që mos kemë rakëve dy llafe. Kur u kthym nga Kina 1962-shin, unë personalisht dhe të tjerët kopjuam elementet pozitiv që kishin ekipet aziatike, sidomos që ishin të shpejtë, të vrrushëm dhe i futëm në volejbollin shqiptar. Që në vitin 63 u zbatuan pasaj në ekipet dhe unë i zbatova në ekipin e Durrësit, të tjerë ke Partizani dhe kështu me radhë. Të theksoj edhe një gjë. Mos më marrin Juve dhe të tjerë që më dëgjojnë për mungesë modestie. Në vitin 1968 ky po merr Juve në intervistë si trajneri i Durrësit. Kam zbatu me ekipin e Durrësit, me atë përbërje modeste të lojtarëve. Shutimin nga vjet dytë, që sot në botë përdore si element bazë në lojën e volejbol. 1968, neve kemi zbatu. Natyrisht, ekzekutimi atyre elemente nuk ishte në këtë lartësi e këtë tje, por amar si element neve arritëm të njohëm të zhvillojmë. A i ndiqni aktualisht aktivitetet sportive, kryesisht ato të volejbolit, të paktën këtu në Durrës? Shiko, ne i dëshirë shumë të madhe, nuk rëse kam, po nostalgjin për të kalumen, qofte dhe timen dhe shokve të mi, edhe dasha mirësi dhe për qytetin e Durrësit, unë e kam. Po, edhe imja maso është neglizhenë, po shiko edhe një ftohtësi nga anë e klubit.
sepse për atë që kam kontribuar unë në sport, për atë që kam dhënë unë me bujari, me dashamirësi, rinin teme, të mënë vitet më më dështu, edhe nuk mund të bësh lojtar atëherë pa 5-6 orë në ditë stërvitje. Atë qof një ftesë të vogël, më të vend djeni, e thonë, zoti Luka, nëse norm 5, zhvillot, jo neshe, kjo, ju lutem hadin. Ma lejnë mu për gjithësin e ardhjes e mosarës, asë, e va. Kjo nuk është mirë, për nuk është mirë, edhe për mua si njeri nuk është mirë, dhe unë për konsiderate që duhet të regojnë atë ndaj me, por nuk është mirë vetë atë për klubin, se dhe lojtarët që lujnë atje, kur shikoj një njeri që ka kontribuar me flokët e bardhë dhe që ka dhënë për ekipin, dhe ata sigur janë më të motivuar pasaj që të mobilizohen e t'japin, që edhe Peslava dhe mundja fetë. Dhe më i shikoj që i të mardhane të ngrira, për të ftohore në këte, gjë që së më vjenë mirë. Zoti Prifti, a keni marrë ftesë nga drejtuesit e klubit Teuta ndër vite, nuk flas vetëm vitet e fundit, për të drejtuar një ekip volejbolli, për të thënë dhe ju eksperiencën tuaj në këtë sport? Me preshim të viteve 1974, 79, ku punova si inspektor i lojrën me dorë në klubin Lokomotiva, pra kontribova dhe një herë, le ta themi si drejtues në këtë rast, po edhe afër ekipeve sportive, volejboll meshkuj, femna, basketbollit e të tjerëve, masi i ka prej aty, nuk më kanë ofruar gjë. Edhe është ajo periudhe që thashin juve, marrëdhënie të ngrira. Do të thonë që ata nuk më ftojnë, po dhe unë nuk shkoj. Edhe kjo nuk më vjen mirë. Sot e Prifti aderoni prej pak kohësh një shoqatë të sapo krijuar në shoqatën për mbrojtjen e vlerave të qytetit të Durrësit, është një shoqatë e krijuar para pak ditësh. Cila është arsyeja që jeni pjesë e kësaj shoqate? Po, unë gjithë jetën time deri sot jetoj kam kontribuar sport, mësues, në sindikata, në shoqata të ndryshme. E kam ndjerë dhe ndjej detyrë qytetari që të kontriboj me sa mundem që jeta qytetarëve Durrësit tjetë sa me qytetruar, sa me begat, vlerat e qytetit të Durrësit të zbulohen cilët janë këto vlera, të klasifikohen cilët janë këto vlera dhe të konservohen, të ruhen, të mbajnë këto vlera dhe të shumëfishohen këto si vlera. Për këtë unë gjithmonë jam interesuar. Unë kam qenë edhe jam antar i shoqatës Durrësi, që nga themelimi i saj, edhe në vazhdim. Edhe kudo që ka ardhur rasti, kam thënë fjalën time pa ndrojtje, me qetësi, me dashamirësi. Dhe mirë pritet ftesën për të qenë dhe i shoqatës. Edhe në këtë shoqatë që unë aderova, me kënaqësi edhe këtu. Dhe këtu, pikësonim është ky që ta them me qetësi atë që mendojun. Edhe atë ditën kur këta na thirrën dhe u themelu kjo, unë e thash fjalën time që neve duhet të konkurrojmë me alternativa. Që do paraqisit. Zoti Prifti, çfarë mund të bëjë kjo shoqatë në këndvështrimin tënd në të mirë të sportit dursak, meqense jemi në fushën e sportit? Po, që lojtarët e sotshëm të Durrësit, pavarësisht ja, si thashëm përpara, janë të edhe të ardhur nga të tjerë, po baza është dursake e tyre, duhet që ata të dinë detyrimin që të luajnë edhe për të kaluarën e Durrësit, të mbrojnë të kaluarën e Durrësit. Po që ta mbrojnë të kaluarën duhet ta njohin atë të kaluar. Po që ta njohin duhet kjo të dokumentohet ja, e kaluar. Do më thënë, kjo shoqatë nëpërmjet nën organizmave të saj duhet të krijojë të tillë që të njihet e kaluara sportive qytetit të Durrësit. Vlerat e njerëzve që kanë marrë pjesë në këtë. Realisht ashtu siç është. Jo me gjykime subjektive, po objektive siç ka ndodhur. Ne them që mund të bëhet shumë në këtë. Dhe dyta, mundë që të afrohen këta dhe të moshuar si punime, këta specialistë dhe të jenë si këshilltar të klubit të rëta. Të dëgjohet mendimi i tyre. Ta thojnë mendimin edhe të dëgjohet. Që për fatin e keq nuk po ndodh realisht. Edhe se lënë hije njerëz me eksperiencë. Po të më thëjë që unë pa rezerva kishe për të marrë pjesë si këshilltar në një ekip volejbolli dhe do t'i thoshe mendimet e mia pa atë më dyshjen, pa atë krenari që në gjithë fjale ime. Jo, do të thoshe mendimin, do të hidhje mendimin, pas e bëtë që atë dush, kësh mendimi që të kam thanun. Dhe këtë të jetë dhe pozicioni jonë. Dhe një pozicioni tilë që të japim mendimet të menqura, mendimet të sakta, mendimet që të shërbeni qytetit të Durrësit, të ngrenë lavdin e qytetit Durrësit. Dhe kjo është më rëndësishme, të ngrenë qytetarin e qytetit Durrësit. Misioni qytetar. Po dalë masë jashtë teme, unë vuj shumë, kur dalë në qytetin e Durrësit, dhe shikoj që qytetit Durrësit i ka rrugët të pavizuara.
Vuj, kur shikoj njerëzit i kalojnë në qytetin e Durrësit, si delet të monotime, për shqip makina këtu, për shqipet më të nëtë. Për qarë i kuston këtu në drejtuasit Durrësit për t'i vizu këta? Nuk i kanë leket, do t'jam ledhë unë, do t'dalë unë, do lypë, do t'jam ledhë dhe t'a vizajnë. Pra unë vuj, kur shikoj kështu Durrësit. Kur shikoj Durrësit që nuk ka pusetet, janë vjedhër. Kur shikoj Durrësit që janë ndërtum, që atë them shumë keq, nuk vjen mirë. Dhe duaj që të kontriboj, më sa ka mundësi unë, por ama, edhe kjo shoqatë që unë aderoj, do ta kuptoj që brez jonë është këshiltar të shi, do të bazohet një brez mas nesh, ti bëjët e mas vetës edhe atë në ta do të qajt edhe e si për parë. Përfitoj nga rasit ti bëjët dhe një thirje prindërve, prindër të dashur, aktivizoni fëmijët e juj me sport, edhe vetë me në sport, për sidomos fëmijët e juj, sepse sport i zhvillohet në moshë të re, në moshën 20 vjeç nuk e zhvillon dot më sportin. Po senadi mund ta marrësh edhe atëherë, edhe doktor mund të bësh, edhe shkrimtar mund të bësh, po sportist nuk bësh. Një. Dhe dyta, ushtroni fëmijët tuaj edhe në sport dhe në art. A ka mundësi që të vëni detyrë fëmijët tuaj që të jetë atlet shumë i mirë, po të zotroj dhe ekzekutimin në një vegle muzikore, sepse këtë bëjë dhe me përgatitjen fizike, po edhe për përgatitjen shpirtërore të tij. Ne kemi nevojë për qytetar me fizik të mirë, po dhe qytetar me shpirt të ëmbël, me dashamirës, tolerant, të kuptueshëm, që ta duam njëri tjetrin, se pak kemi, nuk kemi shumë. Është një mesazh i vyer që ju jepni, është shumë i rëndësishëm edhe për gjithë rishikuesit që na ndjekin, por sidomos për brezin e ri. Dhe për ta mbyllur, si nis dhe mbyllet një ditë e zakonshme për Luka Priftin, pasi dihet që ju prej vitesh jeni edhe në pension. Un mundohem që të mbaj një jetë të ekuilibruar në konsumin mendore dhe fizik. Do më thanë, të ushtron fizikisht me ajsa ka mundësi, ajsa mban trupim të shi, dhe ajsa i duhet ati që të qëndrojë, për një kosisht merem edhe me më ndryshme. Unë jam një ledzus i apasionum i letërsis. Mund të kem ledzu me mire libra. Njo, për thuj se mire letërsin franceze, germane, italiane, shqiptare nuk diskutohet, ruse, amerikane, engleze dhe merat. Dhe në dorë jo them që kam librin Alipash të Pelenës. Është botimi treti Sabri Godës i këtia, po e kam vlerësuar si një perlë të letërsis shqiptare. Bile dhe në rangun botror është një roman historik me shumë vlerë. Merem pra dhe me leximin e këtyre. Një kosisht kam përqefu edhe zhvillimin e shkencës, jo celularin, jo iPadin e këtë tjerë, mundohem t'i përdore ato dhe përfitoj shumë edhe nga të. Edhe me kënajsit madhe, pinga i kafe me mitë e mi, me shokët e mi, që disë shumicë e tyre nuk jetojnë dhe i kujtojnë me nostalgji, me dhimje. Një pjesë tjetër kanë hikur jashtetit, me ta komunikojmë me celular, komunikojmë me internetin, me këtë tjerë. Edhe juve është një ditën me aktivitete. Me aktivitete. Edhe juve ju falenderoj nga zemra që më dhatë mundësinë të dal, të them disa mendime të mia që kam prapë shumë për të thënë. Edhe njerëzve që më duan të më shikojnë, edhe unë t'i falenderoj për durimin që treguan që ndiqojnë mua. Ju siguroj se kënaqësia është e jona që ju kishim sonte në këtë studio, pasi jeni ndër figurat e shquara të sportit dursak dhe në volejbol. Në vitet që unë sa po lançova në hyrjet e emisioni, vitet 60-70, një kontribut i cili meriton shumë të për vlerësim nga që keni marrë. Të nderuar të rishikues, ishim sot në këtë emision me mjeshtrin e merituar të sportit Luka Prifti. Kaq për këtë emision, bashk do të takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë, natë mirë.